Situata ndodhej që s'kishte njerë në shtëpi. Unë zgjedha dy kokra vezë edhe ika. Në moment që ika aty më than te puna, për në punë, më thonë që kam shtëpiu te flak. Ku kthehemu, ishte shkumbruar komplet shtëpia. Ju lutemi, bashkisë. Ku i kishte me Petrogaz, me çezje? Jo, me bombë. E madhe. E kishte njerëz të tjerë në banë? S'kishte asnjëri. S'kishte asnjëri. Ju lutem shumë, bashkisë, kam nevojë për ndihmë. Të më ndihmoni se jam qelltë hapur. Lutem shumë, kryetari i bashkisë. Urdhë? Presa për pjesëtarës për një? Bëjmë 7 vete një dhëmë. 7 vete një dhëmë. I lutën i bashkisë, kam në këndim. Demi i shkaktuar nga zjari, i konsiderohet i malë? Shumë, me televizore, me tajere, me divane, me dollape, me ndëresa, me batanie, komplet. Komplet, plaçka. Komplet e ligo. I lutën i bashkisë, të më ndihmoj, brenda mundësive. Jam në qellë të hapur. Mund të me televizore, me divane, me tazhere, me batanie, me të tëra vetëm kjo më ka ngelur mua. Si shenjë, që kisha në shu vetëm kjo më ka ngelur. Edhe kjo kisha në ujë aty. Libreze punës e bufe, pasaporti. Komplet të tëra. Komplet, ne pasaport me të tëra, ja vetëm kjo më ka ngelur aty. Në terët të malë që ishën shpi. Cili është apeli juaj? Apeli ime është që ju lutën në bashkisë të më ndihmoj. Të më ndihmoj se jam në qellë të hapur. Po pati mund si kryetari i bashkisë të më ndihmoj. Se jam në qellë të hapur, nuk kam se ku të flesë, kam se ku të ri. Këte apel kishën për bashkinë.